Të dua shumë. Po ti, kur i ke thënë mamit për herë të fundit të dua, sot në të 8 mars, Disney uron nonave tona të dashura gëzuar festën e tyre. Hera e fundit që i keni thënë mamit të dua. Se ma mend. Po ti themi bashkë tani? Të dua shumë. Tani sa më i thash. Sot. Sot po ti? Në mëngjes. Do ti themi edhe një herë tani ta marrim telefon bashkë? Po, patjetër. Super. Më fal. Okej, mos e. Ta gjejmë me mamin? Ti shkoj të dua. Inshallah po më hap se Hajde, nga që inshallah. orar dreke. Duke bërë punët mami, s'puna e varë. Jo, nga puna pushon pak. Po, patjetër. Mami, të dua shumë. Kam lojë. Të dua shumë, thash. Si? Ka punë në dorë. Në S'ka gjë. Të falenderon gjithë TikToku.